You have the time of your life every single night. The confetti's raining. You put your hands to the sky, center of the crowd. You're the talk of the town. Përshë ndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Rea, për të gjithë ju që keni klikuar për herë të parë dhe videot e mija, juftoj të bëni subscribe, sepse do të kemi gjëra shumë të bukra. Edhe është ora 1, unë jam zuar që në orën 8, editova videon, e postova, prandaj shikoni vlogun ku vajta tek spitali Kate për hundën. Tani do nis që të përgatis drekën, se vajta do qa von. Edhe këtu kemi disa brinj viçi që do t'i bëj me pamje. Bamja do t'i bëj tav, si që tash me mish, por do t'i shtoj edhe 2 kokra patate, 1 karot, hudër dhe një kokër qep. I bëra të gjitha gjërat gati dhe do skuqim qepën në fillim. I hodhëm perimet edhe mishin në tepsi dhe këtu hedhim bamjet. Dhe tava gati për në furrë. Pa dhe disajn dhe do bëj tani një salat që të shoqëroj. Edhe ka marrë këto në market që unë kam shumë qef. Dhe do t'i hedhim edhe domatka. Edhe tava është gati, salata, se ka dhe 2 feta buk thekri, edhe tani do e hedh në pjatë. Kjo është dreka ime dhe si që vini re, e ka marrë seriozisht ushqyerjen shëndetshëm. Tani do merrem pak që të laj furçat. Doja që t'ju tregoja këtë super produktin. Kisha një njollë shumë të keqe në një bluze dhe vendosa si sprite-i dhe hoqi direkt njollën. E thash do ju tregoj edhe këtu në YouTube, prandaj nëse e shikoni për mendimin tim, unë e aprovoj dhe më super pëlqen. I lava dhe furçat vetëm me sapun dhe ujtë ngrohtë dhe u lanë shumë mirë. I vendos në një peshqir të pastër dhe mundohem që t'i thaj. Dhe tani me letër të lagur do pastroj mirë e mirë të gjitha produktet e make-upit dhe do t'i sistemoj se dihem të vërtet i rregullova, por vetëm kështu në sipërfaqe, por nuk i kam rregulluar tamam ashtu siç dua. I pastrova që të gjitha i bëra dritë. Edhe tani do t'i sistemoj në përvënde. Do fshi edhe pak sirtare dhe shikoni fotot e mia për shaporte. Ky sponçi nuk bën më, do e flak. Do gjë u sistemua. Bravo.
që lam dhije sot do regulloj raftin, se nuk dua që ta shtyma. Ju kam treguar që unë këtu unë kam vendos aksesorët, por po mendoj që të vendos ripat, besoj se do e kem më praktike dhe aksesorët do t'i vendos në një vend tjetër. Super ide për të vendosur ripat këtu, se si që shikoni janë shumë të organizuar. Pastaj për kapset kam qetur rahat, se kam këto çantat, edhe i mbush vetëm me kapset dhe lidhse. Tu janë dy antidjersa që do flake, disa bijuteri që janë prishu. Do bëhen gati që të shkoj në palestër dhe do vesh këto tutat që pleva të lecovoj Kiki, që janë ka stile dhe kanë streqe poshtë, dhe besoj se do jenë shumë rahat. Dhe do t'i kombinoj me këtë kanotjerën që është rehatshme, është kështu ngjyrë lila, me ngjyra cute, edhe këto të dyja. Dhe nuk vajta në palestër se bëra një ditë po një ditë jo, po sot do ikim me patjetër. Se nuk ju atë regova raftin, aty kam vendosur dy çanta, pastaj edhe këtu e sistemova. Po është mora këtë pjatën se nuk e përdorja dhe më duke dale për të vendosur aksesor. Këtu kam vendosur antidjersa dhe kjo antidjersa është vërtet shumë e mirë, po thjesht duhet riaplikuar më shumë se një herë në ditë. Duhet riaplikuar gati 3 herë, mëse këshu e bëju më sakt. Ja si, i organizova, kjo doli shumë mirë për ripat, aty kam vendosur çantën me kapse. Edhe kështu është paka shumë. Po të pak tani kemi dhomën të rregull. Aty janë rrobat që do marrë Ersi në Gjermani, edhe këtej shumë pastër. I know the next morning when the sun goes down, it might be the last day. Tani sa po mbarova dhe po vdes, shkoni si jam bërë uj, një orë e 20 minuta kemi këtu. E kjo është darka njime. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my... Hello, nga dita e dytë, sa po ulava, regulova pak flokët. Dolëm bukur e bukur, si që mund t'i shikoni. Edhe, ja. Po bën gati një muaj që kam bërë keratinën, plus po përdore dhe produktet mira që më përqejnë, Dada Herbs, plus kam marrë edhe atë kremin që është shumë i mirë nga Pantene që është me keratinë, edhe më përqejnë edhe ai shumë. Edhe tani bëra pak me vajnë e gizus, edhe duket shumë i bukur, vetëm me tharse. Përdore këtë tharse në që unë e kam të lirë, se kam dhe atë të Top Shopit që është më profesionale, kurse kjo është në ato 20.000 lekëshet. Po, ajo është shumë e rënd, edhe më lodhë shumë dorën, dhe duhet që të më ndimoj dikush që t'i thaj, kurse kjo është pupën, edhe i kam më letë që t'i thaj me këtë, edhi që kjo t'i shkatron flokët, po sot nuk mund të mbaj dot pesha, sepse bëra dje palestër, dhe bëra goxha ushtrime me pesha, 15 kg ishte maksimumi, 25, po prapë u lodha se një orë gjysë dhe prandaj nuk filmova shumë dje në palestër, se thash do merrem seriozisht dhe nuk merja do të prym jo me të filmoja, vetëm pak filmova, edhe po jetë si shumë mirë, sot nuk besoj se të iki, sepse jam shumë e lodhur me zi eci,
Por do ju thoja që më ka humbur një kokë dhe nuk e di, shitem veç koka për tharse se un atëre i flakja, nuk i doja, po mendoj se me kokë do e ke më të lehtë që ti vej fik nxehtësia dhe besoj se do shtrihet më mirë se vuaj pak. Që ti thaj, edhe duhet që të ble patjetër një kokë, por pa bler tharse nga e para, se i kam dy. Të dyja i kam pa koka. Një ora është 11 dhe unë jam çuar sot në orën 7:30. Edhe do rregullojm pak, do merrem pak me shtëpinë. Tash do t'i hy me kokë edhe kuzhinës, por edhe shtëpisë, dhe tani po pastroj pak këto erëzat që më bëjnë shumë rëmuj. Edhe do t'i pastroj edhe vetë këto si kutit voçkla, si mund të quhet kjo erëzave. Sa shyll fare se i ka të gjitha kokat edhe më bën shumë punë. Edhe tani do fshik këto që akoma s'po më vjen emri këtyre si mund t'i quaj. Por po i fshi që ti jam të pastra. Kam këto kutit e qajt që nuk më pëlqejnë fare se si ngjajnë. Edhe kisha këtë që unë nuk e përdor dhe është goxha cute si kuti. Edhe po i fus këtu do t'i sistemoj dhe besoj se do duken shumë bukur. Sa mirë që doli u sistemuan. Ne më ngelon këto dy erëzat në qese dhe unë urrej kur ngelen kështu se më bëjnë dhe pis edhe nuk di ku t'i fus, duhet i kete gjam, po pa tjetër që t'marrë disa organizuese, po si janë bërë në barë. I futa në një qese që mos të më bjerë as një plur erëze që të më bëj pis sirtarin. Ti që po e vini re, po merem pak me sistemimin dhe po i reguloj të gjitha këto gjëra, do marr plur, nuk e kuptoj pse. Vjen shumë plur në shtëpin time, kjo për shkak se nuk kam perde, besoj këtë do jetë shkaku, se s'ka mundësi dhe po reguloj pjesën e rafti, do e bëj sa më të pasër, do t'i heq të gjitha raqet, do t'i vendos nga dhoma se çfarë nuk kisha këtu, ja syze, këto gjërat. Dhe po përdor këto locionet që mora te Konati, që janë kastile për drurin, që edhe mos të prishet. Edhe ky ka aromë shumë të mirë. Për të fshirë, nuk është të fshirë shumë se normale, nuk është aq i fortë, por mirë është. Fund sa po mbarova me punët e shtëpis, po vete ora 6:30 dhe kam nisur nga ora 12:00, tani sa po lava, edhe gjithë gjë është e pastër, dhe ju tregoj pak shtëpin, Ruqi, dhe ju tregoj pak shtëpin, si e dekorova, nuk kam mbaruar akoma, duhet të nis që të shikoj dhe gjëra për vjesh, që të kryoj den. Preferuara ime do jetë koha e krishtlindjeve, sepse e kam një super ide se si dua ta bëj sallonin, sepse normale të lë shumë hapësirë, sepse është i madh, ka pjesën e dritares që duket shumë bukur me dritë, plus sa të vi shtatori,
Unde kemë bërë hundën operacion, po kur ta marrin veten, do i ke që të blej shina, do blej perde, që ti vendos tek dritarja dhe ta bëjmë një ambient sa më kozi. Nuk jam bërë mbarë që të blej shina, se më duket pak si shpenzim që do t'i bëj vetëm për këtë, sa to po vën, nuk do hiqen më. Edhe sikur duhet që të ishin vetë në shtëpi e di, por kjo është apartament i ri, unë jam e para që jetoj të kjo apartamenti. Edhe duhet që t'i ki ble vetë, do flasë ma të agjensit. Edhe kështu, për pjesën e shinave, do vendos perdet, edhe do marrë dhe disa gjëra për fall, për vjesh, që të duket bukur. Por tani do ju tregoj pak se si e dekorova pjesën këtu tek saloni. Siç mund ta vini re, vendosa këtë pikturën këtu që duket shumë bukur. Edhe holla edhe në Instagram për të votuar, sepse kisha edhe të pikturën e madhe të barë që do t'ju tregoj tani, dhe kush rrinte më bukur. Prandaj sigurohuni që të më ndiqni në Instagramin tim rea.ametbea, që të jemi aktiv të gjithë, edhe o normale që ju a dëgjoj edhe këshillat dhe sugjerimet. Këtu kam vendosur dy lule, më super pëlqen gjelbërimin në shtëpi dhe do mundohem që të marrë dhe lule të tjera. Pastaj këtu është divani, ngjyrë bezh. Divani është i shtëpisë. Këtë jastëkun e kam bler tek Jusko dhe vendosa te Jusko. Edhe vendosa këtë pikturën që na i dhuroi ajo ndjekësja. Shikoni sa e bukur që është. Dhe i bëj thirrje asaj ndjekësës që të hapi një faqe në Instagram që të shesi, sepse i ka dhënë super super lezet shtëpisë. Edhe kam vendosur e jastëk tjetër, datët e Jusko, ky është divanit, ky është i shtëpisë. Mirë që doni një home tour, po ju bëj një mini home tour të voçkël. Ky është televizori, kam vendosur një vlog, televizorin e kam bler tek Aladini, diku te 190.000 lekë. Pastaj këtu është pjesa e raftit. Edhe rafti është i imin, qofse mbani mend e kemi bërë me porosi që kur isha tek shtëpia e vjetër. Është shumë praktik, më pëlqen se edhe i bukur, më pëlqen se mund të lë shumë gjëra këtu. Plus aty janë disa gjëra që do t'i marr erësi, janë erësi të gjitha, janë plodha. Edhe kam dekoruar në këtë mënyrë për ta bërë pak me ngjyra, kam vendosur lule, edhe këtë lule në kisha në balkon, edhe thasht, erdhi momenti që ta vendos tek rafti dhe duket shumë bukur se gjelbërimi jep shumë jetë ambienteve të brendshëm. Dhe mua po më merret shumë goja, ju kërkoj shumë falje dhe këtu vendosa një lule. Që këtë lulen e kam bler që kur kam ardhur në Tiranë tek shtëpia e Ersit, kjo lulja po bën 5 vjeç sa bëj dhe unë këtu në Tiranë. Edhe vendosa tek ta koshat që i kam marr tek Let's Go Waikiki, që e gjeni aty në blok që ka atë sektorin home që e ka të papar. Edhe diku te 7000 lekë e kam bler. Nuk kam pasqyrën që e kam bler për vit të ri dhe është marr diku 90000 lekë me ofertë, nuk e di se sa është tani. Si që keni vërre, mua më pëlqen shumë Jusko, normale se ka stil nordik dhe përshtatet me stilin tim, edhe ka pa fund gjëra, do doja shumë që të blia, por unë jam në shtëpi me qera, plus duhet që të investoj në gjëra të tjera, besoj se shtëpia është shumë mirë kështu siç është, nuk ka nevoj, thjesht duhet të blej disa organizuese për të organizuar pjesën e tualetit, që ti kem të ndara pjesën e skincare-it, gjithashtu edhe te kuzhina më duhen disa. Për gjë tjetër, nuk është se po mendoj që të blej edhe disa mbulesa për krevatin, edhe disa peshqira se dua ti ndryshoj, se u bën gati 2 vjet edhe i dua sete vetëm një ngjyrë, që edhe lavatriçen ta vendos kollaj vetëm me një ngjyrë me peshqira me 90, domethënë dua që ti marr të bardhë ose ti marr ngjyrë bezh, që ti laj vetëm ata kur bëj larje në lavatriçe. Edhe për pjesën e Juskut, se këtë doja që t'ju thoja, për oferta, ato nuk e dija, por normale që dua që t'ju atregoj dhe juve, mund të hynit e faqja Instagramit, unë kam gati 6-7 muaj që e kam arvesh, mund të hynit e faqja Instagramit, ata ka një katalog, është një link aty të bio dhe mund të shtypni dhe aty shikoni ofertat e javës. Ofertat gjithmonë ndryshojnë, dalin produktet, gjithmonë e kanë atë datën produkti, prandaj vendosja një syrin dhe ruajni kur të dalin më ofertë aty tek linku, tek katalogu. Tani kishen dalë shumë ofertë këto për balkonin, për kopësht,
Edhe jo, po i shikoja se dalin çdo të enjte në darkë, atë premte në mëngjes. Ju shikoni katalogun e ri që janë me ulje, ka pafund sektore që tani me ulje. Prandaj, mos ikni i blini direkt, po prisni ato uljet nëse nuk e keni me nxitim. Ok, këtë gjë i va thash. Janë ulje me 20-30%, pastaj për festa ka ulje. Dhe nëse bëni dhe kartën, abonohuni tek Jusku, keni një 5% për produktet që janë pa ulje. Unë kam bler atë mobiljen që vendos make-upin që e kam te doma, ajo ka kushtuar diku te 200.000 lek, 180-200, po mora 20.000 lek ulje se e kishte erë si kartën, edhe përdora kartën e saj, emrin e saj, po më duket se kam hapur dhe unë kartë, përdoro timen o të erësit, dhe shumë gjë e mirë që të përfitojmë dhe një ulje. Prandaj ua thash këtë gjëra, edhe për katalogun. Unë me Jusku nuk kam bashkëpunim, do doja shumë që të kisha se më pëlqejnë shumë produktet e Juskut, por prap jam një kliente e rregullt që e dua shumë si brand, se nuk është se kemi dhe shumë në Shqipëri, prandaj edhe na mungojnë të gjëra dhe jemi mirë me Juskun dhe me disa të tjera që shesin gjëra për shtëpi. Do doja ta kishte më shumë, por bëjmë si bëjmë me këto që kemi. Mirë që po vazhdoja me home tourin, po ju tregoj këtë pjesën e kuzhinës. Kam bler këtë setin me tavolinë dhe me karrige, e kam marrë tek Bestseller, tani e kujtova. E kam marrë diku te 220.000 lek. Të gjitha, ju mund, në qofë se doni që më të rehatshme, ose për më shumë kohë, mund t'i merrni me karrige që ishin më të forta, se këto ishin karriget më të lira. Kushton të diku 50.000 lekë, në qofë se i merrni me ato karriget. Unë sugjeroj që t'i merrni me ato, sepse këto lëvizin dhe nuk ose mbajnë shumë peshë. Pastaj, frigoriferi është i shtëpis, ato gjërat që i kam vendosur unë, edhe soba e shtëpis, këto e nët normale që të mija, të sa u lanë enkat, edhe aty janë të gjitha pecet që unë fshiva, edhe kjo është me pak fjalë kuzhina, se e keni parë se unë gatuaj gjithmonë këtu dhe ju atë tregoj, më pëlqen se shumë e pastër, duket shumë mirë, edhe në video del mirë se ka dritë natyrale, unë nuk kam dezur asnjë dritë, dhe për këtë gjë përshtatet me mua. Më duaj vend te bufeja dhe prandaj robotin e nxora këtu, këtu e kam marrë tek Aladini, është super i mirë për të zjerë, mund të zjesh makarona, oriz, mund të zjesh me avull, perime dhe më pëlqen dhe duket shumë bukur. Kështu, dua që të blej një thekse, është e firmës Arieta, kushton diku te 50.000 lekë dhe dua që ta marr. Edhe me pak video, mini home tour, kjo është shtëpia ime. Nuk kam mbaruar me tualetin që t'ua tregoja. Doja që ta bëja një video fix home tour, që t'ju tregoja gjithë shtëpinë, çdo cep. Por më duket sikur e keni parë dhe më duket sikur do përsëris veten. Cuánto hemos pasado. Sa po erda në shtëpi dhe shikoni sa cute dhe ngrohtë që është. Okej, okay, është vapë, po jepet Anastasia. Edhe lash në furrë këtë, besoj do jetë bërë.